Jag var ju vetat på så på lider på och vet. Flaska ola. Du bara syns du på vad lider med. Gör det bier på igen. Ja, det ska så vi så när vi ni är väl. Ja. Ja, ni så kat. Ja, det bara kisa kok. Vallah, inte för jag nämns mig kat, men ska komma sko. Bo, mo, ne pjenas po. Ja, i pisha po, po. Mo, a petë një nesa mu më dhe shpia. Po, si kime me të kjesë këgjeten. Maqat je. Maqat, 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 maqat je, a mërve. Unë e kom pru. A të shumë rrë dhe të rëzatë, këta ta manë në maqat shumë. Po shkon? Maj me hri, qa je ty maru ato? Shëki. Jo, jam shëki, jam. Belëm, bash ma miro, fokarak më, fokarak më, fokarak. Sko lidhë, sko lidhë, vëtër. Bash, nëse me shkem, me shkem kodë. As të reaci. Fokarak. Ku, ati da? Na, ati ka dukesh. Ati ma zbot, mara ka ja po, njo ka ishi. Sa gruja janë. Hajt, ditë e në mirë. Pas ismet ki ka me tekstën. Shiko së të ndëruar, ekipa e... Për të... Për të... Për të... Për të... 3, 2, 1... Kalim në lejtë. Mirë dita, zëmush. Mirë dita, dhe jo më dash. Që shëllë për këshëri për zemrët? Në momentarë. Sko një dhe dhe... Hajde, shkoj. U kanë thonë Leo, u kanë fetu më zvet. Më bre poshë, zotën. Po i kumë thonë djallit, mare. Shuri... Mirë. Hajtë të mirë, jëmë tjetë zotën. Ma lohi ka pak për që shkëtë të mirë, shkëtë mirë. Mirë, Kris, ja. Hini për solga. A, për hini për largu për solga. Flok të gata, me të gjush. Me të gjush. Me të gjush. Më në bëkha. A qapi jo vin juve, jo mat vjetra, mat vjetra. Pane tam. Ka fungo? O, e, si tam s'ma gjo. Qita ose, qita dhe rove, qita dhe rove, qita dhe rove. E, më. A? A, më ja më shka e qita. A, më ka më në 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 në. Po i ka me të bukan kuaj, man? Po s'kanë që jam... Bo, bo, dhe se në vërë, dhe se flokë. Që të vërë, dhe se flokë?